Çfarë detyre keni qenë duke kryer Koji zadatak ste obavili në natën e 1 dhjetorit te 2024 večeri 1. decembra 24. godine dhe në cilën zonë i u kojoj keni qenë zoni i angazhuar? ste bili angažovani? Në datën e cekër nga ju, Navedenom datumu kam qenë detyrë zyrtare sipas orarit, bio sam u službenoj dužnosti edhe për shkak të rastit që ka ndodhur zbog slučaja koji se desio 3 ditë më herët, 3 dana ranije. kam dalë patrullim në zonë përgjithësisë Izašao sam u patroli me një kolegë, me një automjet blindun, u zoni odgovornosti sa jednom kolegom me një automjet blindun, sa blindiranim vozilom edhe gjatë patrullimit i tokom patroliranja drejtim fshatit Crepulje nga Jasenovik, Jabuka, pravcu sela Crepulje, Cepulje, u kem startu nga fshati ose në stacioni Jasenovik, počeli ispod stanice u Jasenoviku, kem kalu nga fshati Jabuka, prošli smo kroz selo Jabuka, drejtim fshatit Crepulje, u pravcu sela Cepulje, Crepulje. Aty është një fermë në Krah Djath, tu je jedna farma, edhe në Krah Majt është rruga e asfaltuar, s strane je asfaltirani put e cila dërgon fshatin koji Prevlak, šalje u selu Šatin, Prevlak, u selu Prevlak. se do tash edhe emët. Prevlak shkon Gornji Donji Strumac, Onda je Donji Strumac, mastaj Non Djath është rruga shkon Kuqic, put koji vas vodi za Kučicu, lidh me rrugë me klinën e Epërme, komunës Skënderajit, Klinena, Trinin po, Epërme, Klinom opštine Skënderaj, Srbica. Skënderaj. Edhe ona tjetër A druga strana që në vas vodi Gornji Strumac, u Gornjem Strumcu, edhe dërgon në magjistralen fshatin Barage, magistrali u selu Barage, Barage. është rruga asfaltuar, malore, Je asfaltirani put, edhe në anën e Djath, ku ka del në magjistrale, është edhe vendi ngjajës, ku ka qenë shpërthimi i kanalit. Mesto događaja gde je bila eksplozija kanala. Po na po ime afru te ferma, ka kjo rrugë që e përshkrua, Kad smo se približili do ferme, taj put koji sam opisao, e kem pa një automjet të ardhur drejtim tonin, smo jedno vozilo koje dolazi u našem pravcu, ngjyrë bardhë, bele boje, modeli Sharan, model Šaran, edhe kem vendosur mi ndalu. i odlučili smo da ih zaustavimo. Edhe aty kem vrejt që janë 2 persona. I tu smo primetili da su 2 osobe. Edhe kem ndalu, automjeti ka Zaustavili qenë smo ih i bili su 2 persona, 2 edhe osobe. ka qenë tabelat e Deskovcit, Sa registarskim tablicama Leskovac. Deskovc. Edhe për shkak që ka ardhur në kraj drejtim, I pošto je došao u tom pravcu edhe automjeti ka qenë i llojit Sharan, i vozilo je bilo vrste Šaran, automjet që shumë të në rasteve përdoret vozilo koje se për većinom veprimtari slučajeva ilegale, kontrabandim e madhëra, za ilegalnu delatnost, E kem ndalu. E kem ndalu, za krijumčarenje mi smo zaustavili. edhe 2 personat kanë qenë me dokumentacion servis, 2 osobe su bile sa dokumentacijom Srbije, kurse personi tretë mrapa treća osoba nuk iza ka pas dokumenta, nije imala uopšte dokumentaciju. nuk na ka prezentu. Nije nam predstavio dokumentaciju. Edhe kem kërku ka personi dokument, I tražili smo Ka tregu te që është osobe dokument. i fshatit të afër, On nam je rekao da je tu iz jednog sela blizu, këta persona që mi marrë, mi dërgu dhe në zonin potok, da su ove osobe otišli po njega da ga šalju u Zuvirnom potoku. edhe në momentin që e ku mbajës baterinë e dorës, U trenutku kad sam upalio ručnu bateriju, e kam vrejt se personi është i veshur me një lloj uniformës, sam da je Gjyrë kafe. čovjek obučen sa jednom vrstom uniforme kapene boje, taktikal, domethënë që përdoret, taktičko to što se koristi. zakonisht njësitë e specializuar përdorin. To koriste specijalne jedinice, Ka pas qizmet ushtarake, imao je vojne čizme edhe njëtin ka vendos mi, i isto e kom nxjerr pi automjetit, odlučio da izađu sa kola e kom afru te automjeti jon, i zyrtar, približio sam ga do našeg službenog kola edhe kam kërku i të tražio prezentoj sam çka ka da nam në xhepa. pokaže sve što ima u
u džepovima. I njëjti ka prezantuar 2 telefone të mençur, Isti nam je predstavio dva pametna telefona edhe një telefon i jedan telefon me emrin Land Rover, sa imenom Land Rover, që mu ka dok mu i çuditshëm pak, koji je bio za mene malo šutniji, edhe uniforma, i uniforma, edhe e kom pyet i pitao çka sam, punon, šta edhe ka radi? pas fal, Izvinite, imao je edhe jak ne ka pas një zarf imao je jednu kovertu, 2000 dinar. u koverti je imao Sipas tij, se unë nuk e kom 2000 numëruar, dinara. sipas Prema njemu, ja nisam brojio taj novac. edhe është prezantuar me emrin I Zoran. predstavio se sa imenom Zoran. Zoran. E kom kështu ka diçka mjet tjetër Proverio të sam rrezikshëm, nuk ka da li pas. ima neko opasno sredstvo, nije imao. I njëjti ka qëndruar i qetë, edhe në ato mjet ka qëndruar i qetë, i struhur. Personet në fjalë ata dytë, shoferin edhe pasagjerin ucën e përparme, Osobe, vozač i suvozač, i kom verifiku, i nisam proverio. njëjtit kanë qenë në rregull, nuk kanë qenë persona në kërkim, U redu i nisu bili osobe koje se traže. edhe për personin I za osobu në atë rast Zoranin që u u prezentu, ovom slučaju koji une- se predstavio kao Zoran, e kom thirr komandantin e stacionit, ja sam zvao komandira kom kërku stanice, asistencë, tražio sam pomoć marrë vangjajës. da dolazi na mesto toga. Edhe njëjti ka ardhur, Isti shoqërim je të një došao policit, i kom tregu i suko juve tash që tregova, edhe ai ka vrejt kao i vama što ato objavljam rrethanat. i sve te okolnosti. Edhe kem vendos mi shoqëru Odlučili smo da ga stacionin e afërt policisë, da privedemo u policijskoj i stanici cili ishte stacioni Zubin Potokut. koja je bila stanica u Zubinom Potoku. Personi fjalë Zoranin në atë rast, Navedena osoba ka u hyp tom slučaju në ato mjet Zoran me komandantin, ušao je u u policë. kola sa komandirom policije, 2 persona tjerë me ato mjetin e tyre civil, dve druge osobe sa njihovim civilnim vozilom. i kem urdhnu që ta përcjellin ato mjetin Naredili smo da prate vozilo Toyota në atë rast, prapa, ndërsa unë jam shku mas tyve dok ja sam vozio iza njih deri në stacionin Zubin Potok, do stanice u Zubinom Potoku. edhe i kem dorëzuar aty. I tamo smo i predali. Unë e kom vazhdu me punë të mia, I ja sam nastavio sa mojim poslovima. ndërkohë më kanë njoftuar se U međuvremenu aty su kam nas bo obavestili da kontroll më detale, më da su oni izvršili detaljniju kontrolu, pasi që kanë qenë në stacion, budući da su bili u stanici. edhe më kanë njoftuar se I personi nuk ka emrin Zoran, po Jovan. Osoba ne zove se Zoran, nego Jovan. Edhe dyshohet për rastin për të cilin I sumnja se akuzohet za sot. slučaj. Ju edhe sot deklaruar I danas ste izjavili që kur e keni pyetur, Da, ju ka thënë që kad është i ste- papunë. da kad Po. ste ga pitali, rekao vam je da je nezaposlen. Mirë po në të njëjtën kohë Ali i keni među gjetur vremenu vi ste monedha të dinarit sërbë. našli srpski novac dinar. Kjo është e vërtetë, no? Da li je to istina? Edhe një çështje ishte. Još jedno pitanje, samo su bili. A është e vërtetë, Da li je istina sipas përmbajtjes së raportit, sadržini izveštaja se ju ka thënë da vam jam je i rekao papunë, da sam nezaposlen, mirë po marr pagë nga ali Serbia. primam platu iz Srbije. vërtet. A është e Istina vërtetë? je. Nuk kam pyetje tjetër. Nemam druga pitanja. Drugi žikus lidhur me Sudsko veće propozimin u e tore vezi zbrojse sa predlozima odbrane që të ftohen ekspertët Da se- e NBA-it pozivaju svedoci, veštaci për FBI-a ndërgjegjësirat e za italiane të saslušanje Adenes. kao i veštaci Adena iz Italije. Unanimisht merr këtë vetim Unanimno donosi ovu odluku që lidhet me këto propozime, da u vezi sa ovim grupi predlozima gjykus do të vendos jashtë Sudsko salës së veće shërbimit gjyqësor odlučit će van ročišta, dhe do të njoftohen palët në i procedurë me kohë. obavestit će se strane u postupku